ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Në ditën e dytë po pesë homazhe në prekaz, familja Jashari mbetet për jetë udhërrëfyes, thon krerët shtetror. Agjencia e Statistikave të Kosovës të premten hap fushatën për regjistrimin e popullsisë që mbahet nga 5 prilli deri me 17 maj. Alianca për Armërinë e Kosovës ka marrë vendim të votojnë marrëveshjet ndërkombëtare në kuvendin e Kosovës. Sot mbajti mot kryesisht i vranë, temperatura maksimale shënoi 13 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror në programe ju në Arpenita Mërmullaku, operator Ylli Leci, redaktor Fadil Gashi. Në kuadër të aktiviteteve shtetërore në shënim të 26 vjetorit e epopejës së UÇK-s, krerët e shtetit dhe qytetarë të shumtë bën homazhe në kompleksin Memorial Adem Jashari në Prekaz. Presidenti Osmani, kryetari i kuvendit Gjau Kunjufca e kryeministri Albin Kurti shprehen mirënjohjen e thellë për sakrificën e komandantit legjendar Adem Jashari e familjen Jashari. Albana Bajrami informon. Liderët shtetërore qytetarë të shumtë kanë bërë homazhe në prekaz te kompleksi memorial Adem Jashari me rastin e 26 vjetorit të epopejës së UÇK-s. Presidenti Avjosa Osmani me këtë rast tha se familja Jashari do të mbetet për jetë udhërrëfyes, duke theksuar se epopeja e UÇK-s është epope e krenarisë së popullit ton që simbolizon lirinë. Epopeja e UÇK-s është epope e krenarisë së popullit ton, është epope që ka rikthyer dinjitetin e shtetit ton, e mbi të gjitha është epope që simbolizon lirin që e gëzojmë ne sot. Familja Jashari do të mbesin për jetë udhërrëfyes për brezat e tanishëm, por edhe për brezat që do të vinë pas nesh. Kryetari i kuvendit Gjau Kunjufca tha se në të gjithë historinë shqiptare sakrifica e Jasharajve dhe lufta e UÇK-s përbën një nga ngjarjet më të rëndësishme për vetdijen tonë kombëtare. Për sa kohë të ketë popull shqiptar, kohë mbyjnë për sa të ekzistojë, gjithmonë do të jetë një vend ku jo vetëm përkulemi, por vazhdimisht edhe gjejmë frymëzim dhe patriotizëm se si të mbrohet vendi e se si të ushqehet liria. Kryeministri Albin Kurti tha se në prekaz kujtohet çmimi dhe rrënjët e lirisë, ku gjithë secili duhet të vizitojë këtë vend për të mos harruar të kaluarën dhe të mos devijohet e ardhmja. Vetflijimi, sakrifica, vetmohimi i Jashorajve është epopeja e ushtrisë shqiptare në themelet e çlirimit të vendit tonë, që paraqet edhe dhëmbje e krenari, por edhe besë dhe shpresë për shtetin dhe popullin tonë. Ndërkohë krerët e shtetit së bashku me disa ministra vizituan edhe kullën e Jasharajve ku u pritën nga Rifat Jashari. Homazhe në kompleksin Memorial Adem Jashari kanë bërë edhe udhëheqës të institucioneve të tjera, ministra e deputet. Në shënim të epopejës së UÇK-s në prekazu zbuluan bustet e Sala e Hamit Jasharit. Në ceremoninë organizuar nga komuna e Skënderajt morën pjesë përfaqësues të subjekteve politike, kryetar komunash e general të luftës së UÇK-s. Ndërkohë komuna e Prishtinës sot do të shpall konkurs ndërkombëtar për monumentin e heroit Adem Jashari dhe familjes së tij. Raporti i përgatitur nga Bardha Shkreli. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi së bashku me kryetarin e Skënderajt Fadil Nura, kreun e Drenasit Ramiz Ladrovcin dhe Bedri Hamzën e Mitrovicës së Jugut kanë bërë homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në prekaz me rastin e 26 vjetorit të epopesë UÇK-s. Në shënimin e epopes, kreu i PDK-s Memli Krasniqi tha se datat 5, 6 dhe 7 mars shënojnë kthesën më të madhe në historinë e kombit ton. Këto janë datat të cilat shënojnë kthesën më të madhe në historinë e kombit ton, sepse ato, kur ndodhen në vitin 1998, jo vetëm që zgjuan vetdijen ton kombëtare, por ato për herë të parë marrën edhe vëmendjen ndërkombëtare, gjë që ndihmoi pastaj në masivizimin e luftës çlirimtare të UÇK-s, e cila rezultoi me çlirimin ton e më vonë edhe me ndërtimin e shtetit që kemi. Pas homazheve në kompleksin përkujtimor në prekaz janë zbuluar edhe bustet e Sala e Hamit Jashari. Me këtë rast kryetari i AK-s Ramush Haradina i tha se nderi për Salën e Hamit Jasharin është nder për gjithë ne. Rrimi sot që i bojmë pra rrëqimi në shtatore i Sala dhe Hamit Jashari është nder i gjithë ne. Ne nuk i ndajmë ta nga të tjerët, po ne i bashkojmë me të tjerë. I bashkojmë me Agim Ramadanin, i bashkojmë me Shkenzenin, me Femin, me Gjeven,
e me plotime. Në ceremoninë e zbulimit të busteve të organizuara nga komuna e Skënderajt mori pjesë edhe kreu i nismës Fatmir Limaj. Sot ponderojmë e respektojmë ne këtë në këtë ngjarje të madhe. Pelavdijëset, krenarisë edhe burrë e grua. Ata ishin prindit e dy generalëve, Saidit, Musës, po sikur shumë raste tjera në për Kosovë, në Nasal e Bacamit, nuk ishin thjesht prindër të Saidit e të Musës. Ata ishin dhe bashkëftarët e tyre. Fakt, ata ishin dhe bashkëftarët tanë. Në prekaz homazhe bëri edhe kryetari i vushtrisë Ferit Idrizi së bashku me shoqatat e luftës së UÇK-s. Në shënim të epopesë së UÇK-s edhe komuna tjera kanë organizuar homazhe në ndërim të luftëtarve e dëshmorëve të rënë në luftën për lirinë e vendit. Edhe komuna e Prishtinës organizoi homazhe te varrezat e dëshmorëve në Velani dhe te shtatorja e heroit Zahir Pajaziti. Me këtë rast kryetari i kryeqytetit përparim Rama dha lajmin për hapjen e konkursit ndërkombëtar për monumentin e heroit Adem Jashari. Kërkojmë nga arkitekt, artist të ndryshëm, historian, të punojnë së bashku edhe të prezantojnë ide të ndryshme edhe për se si do duket monumenti ndërlidhur me peizazh, mirë po edhe për propozimet për të lokacionet të ndryshme që mendojnë që do të ishin të përshtatshme për këtë lloj monumenti. Ndërsa për historinë e Jasharajve dhe epopen e UÇK-s në nxënësit në të gjitha shkollat e vendit janë njoftuar më gjërësisht në orën e parë mësimore. Alianca për Armërinë e Kosovës ka marrë vendim që të votojnë marrëveshjet ndërkombëtare. Deputetja e AK-s Time Kadriaj ka thënë se këto marrëveshje ndërkombëtare do t'i votojnë jo për shkak të lëvizjes vendendosje, por për shkak se janë në interes të qytetarëve. Sipas saj, ky është vendimi i Aleancës pa ndonjë koordinim me asnjë parti tjetër politike, as më pak me lëvizjen vetvendosje. Ndryshe për ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare në Kuvendin e Kosovës, nevojiten 2/3 respektivisht votat e 80 deputetëve. Komisioni për punë të brendshme në Parlamentin Evropian emëroi sot deputetin sloven Matjaž Nemes raportues për heqjen e vizave për serbët e Kosovës, të cilët mbajnë pasaporta të lëshuara nga Serbia. Nemes shkroi në rrjetet sociale se serbët e Kosovës janë të vetmit në Ballkanin Perëndimor që kanë nevojë për vizë për të udhëtuar në Bashkimin Evropian. Ai gjatë postimit të tij kanë nënvizuar se shpreson se kjo çështje do të marrë zgjidhje të shpejtë. Në gjykatën themelore në Prishtinë mbajt seanca e radhës ndaj Ekrem Bajroviçit, i akuzuar për krime lufte ndaj popullatës civile në vitet 1998-99 në Istok dhe në fshatrat përreth. Sipas akt akuzës në periudhën e lartësekuj, Bajrovic ishte i përfshirë në vrasje, bastisje, rrahje, maltretim, arrestim, torturë dhe trajtim në mënyrë çnjërzore të popullatës civile. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Komisioni qendror i zgjedhjeve në mbledhjen e mbajtur sot ka miratuar 4 rregullore zgjedhore. KQZ-ja sot miratoi rregulloren për regjistrim dhe funksionimin e partive politike, atë përemrim, përbërje dhe funksionimin e komisioneve komunale për zgjedhje, rregulloren për krijimin, konfirmimin dhe kundërshtimin e listës së votuesve si dhe rregulloren për certifikimin e subjekteve politike dhe kandidatëve të tyre. Vazhdojmë tutje, Agjencia Statistikave të Kosovës e premton me 8 mars do të hapë zyrtarisht fushatën për komunikim dhe sensibilizim për regjistrimin e popullsisë, ekonomive, familjare dhe banesave në Kosovë. Fushata për komunikim dhe sensibilizim ka për qëllim gjithëpërfshirjen e procesit të regjistrimit të popullsisë, që fillon me 5 prill që zgjat deri me 17 maj të këtij viti, thuhet në njoftimin e Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Universiteti Isa Boletinin në Mitrovic ka shënuar 11 vjetorin e themelimit e tij me çrast u përurua dhe kampusi universitar vlera totale e cilit kap shifrën e 20 milion euro, ndërsa ka nisur se ndërtuari që nga viti 2010. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti me këtë rast tha se 26 vite pas përfundimit të luftës po bëjmë përpjekje që të ketë një arsim më të mirë. Ndërkaq ministri i Arsimit Arrien Agaci tha se përgjatë mandatit janë përkushtuar për një arsim më cilësor. Njofton Kosovari Gashi. Universiteti Isa Boletini në Mitrovic ka shënuar 11 vjetorin e themelimit të tij. Ushtruesja e detyrës së rektorit Nurtene Deva, duke përmendur të arriturat e universitetit gjatë këtyre viteve, tha se do të vazhdojnë rrugën drejt sukseseve të reja. Jemi të vendosur që të vazhdojmë luftimin tonë drejt sukseseve të reja. Shpresojmë fuqishëm në mbështetjen e institucioneve tona për të vazhduar mbështetjen ndaj Universitetit Isa Boletini në Mitrovic.
luftës. Ndërkaq kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se 26 vite pas përfundimit të luftës, po bëjnë përpjekje që të ketë një arsye më të mirë. Universiteti Mitrovicus i Sabolitini, njësitë akademike, stafi dhe studentët vazhdojnë punojnë për një ditë se vlerëson mendimin kritik, krimtarin shkencore dhe zhvillimin profesional e akademik. Universitetet, përveç se hapësira studimi, janë vende ku mendjet formohen dhe idejët kultivohen. Pra janë tregues të përkushtimit për arsimin si fundament të përparimit shoqëror. Ndërsa ministri i Arsimit Arbërin Agavsi tha se përgjatë mandatit janë përkushtuar për një arsim cilësor, teksa përmendi edhe ndarjen e bursave për studentët. Sot në arsimin e detorin e Universitetit Sabaletini, të universitetit tuaj, i cili mban këtë emër me pesh, emër që zhëm plenari dhe na mbush me shpresë për perspektivën e kësaj qendre akademike, jemi të lumtur që po përmbajmë bashkërisht kampusin e ri universitar, i cili është një dorë të merituar për sotin dhe studentët. Në shënim të 11 vjetorit të themelimit të Universitetit i Sabaletini në Mitrovic, u përrua dhe kampusi universitar, vlera totale të cilit ka shifrën në 20 milion euro, ndërsa ka nisur së ndërtuari që nga viti 2010. Të rinjt janë ata që do të përsaktojnë të ardhmën e Kosovës duke bërë ndryshime rrënjësore në shoqëri. Kështu u tha në organizimin e ngjarjes Rinia për para, festojmë fuqizimin e të rinjve në 5 vjetorin e projektit Up to Youth të USAID-it në Kosovë. Merre me Tajrukaj. Drejtoria e misionit USAID-it, Aileen David, tha se ardhmja e Kosovës është në duart e mira. Ajo theksoi se të rinjët janë pajisur me shkatësit që do të identifikojnë sfidat në shoqëri, si dhe të njëjtit do të jenë arkitekt të ndryshimeve pozitive. David u drejtua të rinjëve duke u thënë se ata janë përgjegjës për ngritjen e gjeneratave të reja aktive. Është koha që të rinjët bëjnë një test, që është koha që ata shfrytëzojnë leadershipin e tyre. Dhe tani që po përmbyllim programin Up to You, do ju e një gjenerata që do të përcaktoj fatin e ardhshëm të Kosovës, më ne di se fati i Kosovës është në duar të mira. Ndërkaq drejtoresha ekzekutive në Global Communities, Kerry Hessler Radilit, tha se në Kosovë duhet vazhduar investimi tek të rinjët. Ideja ka qenë që duke ofruar mjetet e nevojshme të duhura, mbështetjen dhe trajnimin dhe duke kultivuar bashkëpunimin dhe mundësin, të rinia mund të transformohet në ndryshimin e arkitekturës duke e formësuar shoqërinë me punën e madhe të tyre dhe vizionin që kanë. Këtë gjë ju e keni bërë tani më. Ndërsa shefja e programit Up to Youth të USAID-it Sadete Kastrati, e cila prezantoi rezultatet e punës 5 vjeçare të këtij projekti, tha se janë mbajtur mbi 1000 trajnime me të rinjët për të zhvilluar tek ata shkathësit që lidhen me leadershipin, vendimarrjen, tolerancën e të tjera. Kastrati potencoi gjithashtu se janë organizuar mbi 100 fushata për të avokuar mbi çështje të ndryshme. Koalicioni për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë Kampf publikoi raportin e monitorimit Karta e vlerësimit, cili është rezultati i përgjithshëm i Kosovës për kujdesin ndaj fëmijëve. Kosova ka një hapësirë të madhe rreth legjislacionit të miratuar për mbrojtjen e fëmijëve dhe zbatimet të tilla, drejtoresha e Kampfit Donjeta Kelmendi. Raporti i përgatitur nga Majlinda Doda. Mirëqenia sociale, mbrojtja e fëmijës, shëndeti i fëmijës, zhvillimi në fëmirinë e hershme, arsimi dhe drejtësia për të mitur, janë fushat në cilat janë përfshirë në raportin e parë të monitorimit Karta e vlerësimit, cili është rezultati i përgjithshëm i Kosovës për kujdesin ndaj fëmijëve. Drejtoresha e koalicionit për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë, Kampf, Donjeta Kelmendi, tha se Kosova duhet të zbatojë legjislacionin që fuqizon sistemin e mbrojtjes së fëmijëve. E kryetaria e komisionit për shëndetësi dhe mirëqenie sociale Fatmire Kolçaku ofroi përkraje për kornizën ligjore për të drejtat e fëmijëve. Të fëmijëve edhe drejtat e gjithë qytetarëve shkojnë për te një ligje, sepse nëse dëshirojmë të zbatojmë drejtat e fëmijëve, për shembull konkretisht, kemi në sektorin e shëndetësisë, aty shëndetësia ka një bardhë, me thonë një përgjithësi të madhe. Ne si Kosovë duhet të orientohemi shumë të fuqizojmë qoftë kujdesin paliativ, kujdesin e fëmijëve edhe edhe nënave në shtëpi. E Abit Hajredini nga Zyra për Qeverisje të Mirë tha se raportet e tilla u ndihmojnë institucioneve tona për zhvillim të politikave dhe shumë proceseve në mbrojtjen e fëmijëve. Ne si qeveri kemi pa gjitha mundësit dhe presim që në fund të këtij viti ose fillimi 2025-s të fillojmë me dokumentin e ri me politike nacionale që ka bërë me strategjinë për të drejtë të fëmijëve. Raporti thekson se 30% e popullsisë në Kosovë janë fëmijë, ku 22.8% e fëmijëve jetojnë në varfëri, 7% në varfëri ekstreme. Sipas raportit, vetëm 4% e buxhetit Kosovës është ndarë për politika dhe shërbime sociale.
Vazhdojmë edicionin me një informacion nga Tirana. Muzeu Historik Kombëtar i Shqipërisë njoftoi sot se do të mbyllet për vizitorët për një periudhë 4 vjeçare përkatësisht nga data 15 mars 2024 deri me datën 15 mars të vitit 2028. Përmes një njoftimi në Facebook bëhet e ditur se mbyllja bëhet në kuadër të zbatimit të projektit restaurimi dhe rikonstruksioni Muzeut Historik Kombëtar. Lajme nga bota. Presidenti Amerikan Joe Biden dhe ish-presidenti Donald Trump janë më afër një përballje të re në zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit pasi secili fitoi pothuajse të gjitha garat e emërimit nga partitë e tyre në zgjedhjet paraprake në një grup shtetësh gjithandaj vendit. Presidenti Biden doli fitues në 15 nga shtetet ku mbajtën zgjedhjet paraprake të Partisë Demokratike, ndërsa ish-presidenti Trump doli fitues në 14 shtete. Negociatat tregtore me Hamasin për një armpushim në Gazë dhe lirimin e pengjeve izraelite kanë dështuar thanë zyrtarët egjiptian. Njoftimi erdhi një javë para nisjes së muajit të Ramazanit, që ishte një afat jo zyrtar për arritjen e marrëveshjes për armpushim. Parashikimi i motit. Sot në Kosovë po mban mot pjesërisht i vranët me mundësi të rreshjeve lokale shiu. Temperatura më e lartë e ditës ka shërnuar 13 gradë Celsius. Ngjashëm do të jetë nesër, thonë meteorologët. Dëgjues të nderuar, ishte kjo tëra për edicionin e qendror në programin e parë të Radio Sos. Ju faleminderit për vëmendjen.